Flori poston foton e vjetër të realizuar krah Elvana Gjatës dhe çmendi Rjetin. Flori Mumajezi dhe Elvana Gjata nisën njohjen e tyre shumë vite më parë dhe ndonë se asnjë prej tyre nuk e pranoi, krahas lidhjes si bashkëpunëtor në muzikë dhe biznes, dyshja prej vitesh kanë nisur një histori dashurie bashk. Pas largimit, Elvana synoi karrierën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, publikoi disa klipe dhe së fundmi do të shfaqet dhe në një film komedi. Flori gjithashtu ka vjuar karrierën dhe sukseset e tij muzikore, ndërsa jetën private ka mbajtur shumë private, pavarësisht themeve që e kanë çiftëzuar me këngëtarë të njohura. Por çudia e madhe ka qenë një postim i bërë së fundmi nga kantautori i njohur, i cili ka dashur që me shprehi të fytyrës të ilustrojë emojit të njohura të internetit. Detaji që ka rënë në sy në fotot e publikuara është se në këto foto Flori ka qenë në krah të Elvana Gjatës, e që normalisht tashmë e ka prerë dhe ka publikuar vetëm veten e tij. Ta ketë pasur si një urim për këngëtaren, nuk i dihet.